Jemi në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit dhe do të flasim për klimën e biznesit në vend. Këtë javë, Dhoma Amerikane e Tregtis publikoi indeksin e saj të radhës ku për të dytin vit me radhë besimi i biznesit në ekonomi shënoi rënje. Krahasuar me një vit më parë, rënja është vetëm 0.5% dhe ky është një lajm i keq, jo për shkak të madhësisë rënjes, po për faktin se për dy vite rresht pra biznesi ndihet pesimist për ecurinë ekonomike. Sigurisht efektet e pandemisë janë njëra anë, por disa hallet të vjetra të trashëguara ndër vite që nuk po zgjidhen janë dominante në aktivitetin ekonomik. Do të flasim për klimën e biznesit me zotin Stefan Pinguli që është sipërmarrës në vend. Përshëndetje, faleminderit që na ekozon. Zoti Pinguli, indeksi i dhomës amerikane në fakt është një pasqyrë e halleve që ka biznesi shqiptar. Pse ky pesimizëm? Si mund ta hipokufizoni? Pse ky pesimizëm ende? Qartë. Kjo është vërtet që si njeriu kur mësohet dhe pesimizëm, domethënë nuk e ndjen pesimizmin. Por unë do desha të hedhë çik vështrimin pak më larg, për arsye sepse janë halle të vjetra, të cilat të pazgjidhura ndonjëherë krijojnë një efekt zinxhir, edhe ky zinxhir është kaq i fortë sa nuk na lën që të ecim përpara. Unë kam kënaqësinë që të flas jo vetëm në emrin e biznesit, por jo rastësisht, por jemi një grup intelektualësh që kemi krijuar Akademinë e Shkencave Rrënjë tona, që nuk merremi vetëm me probleme historike dhe probleme akademike të karakterit historik dhe gjysor, por merremi edhe problemet ekonomike, të cilat janë shumë të rëndësishme. Në këtë kuptim, unë mendoj që është e rëndësishme ti vëmë në evidencë qeverisë, sidomos organeve shkencore, të cilat janë të mëfshta, edhe nuk janë agresive, jo vetëm për fajin të tyre, siç është Akademia e Shkencave, e cila duhet planifikojë gjëra të rëndësishme. Për shembull, unë do të vijë në evidencë faktin që ne jemi organizma relativisht të mëdha për Shqipërinë, të cilët prodhojmë edhe që kemi nevojë për eksport. Dhe ku kemi problemin kryesor? Kemi problemin te kostot. Dhe kostot, si rregullohen këto kostot? Kostot rregullohen në mënyrë direkte, por edhe në mënyrë indirekte. Edhe unë mendoj që janë tre propozime që mund të dalin nga kjo frymë me cilët unë fola. E para, çfarë bëhet me transportin hekurudhor, i cili sot konsiderohet me kostot më të ulta të mundshme përveç atit detarit, por ne s'kemi probleme të karakterit detar, por flasim për ndërkombëtarizim, ndërballkanizim dhe ndëreuropianizim, i cili s'ka të bëjë shumë me detarin. Dhe në këtë mes, hekurudha tek ne as mendohet të ngrihen dhe nuk po ngrihen. Jo vetëm kostot janë më të ulta, 12-15%, por edhe kostot e transporteve. Dhe kjo mund të amortizonte koston finale të konsumatorit. Por po të heqim edhe kostot klimatike, që janë probleme të CO2-shit, që të gjithë marrin makina, harxhojnë andej këtej me transporte të vogla, ne do të themi që kjo është shumë e konsiderueshme dhe kjo do një analizë dhe këtë analizë mund ta bëj shumë mirë Akademia e Shkencave, sektori ekonomik, për cilët unë i bëj thirrje që t'jenë të vëmendshme, masë nuk është vetëm faji i tyre, thash dhe njëherë, duhet shteti të incendojë në këtë pikë. Elementi nr. 2, që mos të shpëndahemi shumë. Flasim prapë për kostot e transportit. Ku kemi problemin? Ne kemi problemin te nafta, kemi problemin tek aksisa e naftës, kemi problemin tek rikthimi. Ne prodhojmë sot naftë me që kemi dëgjuar, nuk kemi shumë të sakt, 1.4 milion tonë. Ky 1.4 milion tonë, përse nuk përpunohet në Shqipëri? Ku është problemi? Që ajo na qeka fabrike vjetra, ka qeka fabrike re, këtu është problemi administrativ, se këtu legët po shkojnë miliona dollarë për rruge, për gjëra, edhe mirë bëhen, e kupton? Edhe nuk shkojnë për një fabrikë përpunimi e cila mund përpunon të gjithë këtë naftë dhe do të ulte, jo vetëm kostot, jo vetëm mbledhjen e taksave do ishte, të ishte më i thjeshtë, por shfrytëzimi i forcave të punës të vendit do bëhej këtu, edhe njerëzit nuk do ishin më të interesuar për tikur. Sigurisht këtu ka nevojë për elemente cilët as i vejnë në rejnë Shqipëri, zonat e lirat punës. Ne kërkojmë të popullojmë zona me ambjente nafte, me ambjente mineralesh, dhe nuk bëjmë as një zonë të lirë të zhveshur nga taksat që të mund të interesuar dhe të huajt, të interesuar dhe vendasit. Elementi nr. 3, që unë kisha, janë dhe mineralet. Më në kohën e Enver Hoxhës, pamarsisht nga ekonomia si ishte 75% e bugjeti shtetit mbulohesh me shqitje nafte dhe minerale.
pse nuk i kthehemi kësaj gjëje për punimin mineralet, çfarë vështirësish kemi, me kemi lloj eksperiencë në këtë pjesë. Pse nuk i kthehemi? Pse kjo vështirësi ka qenë madhe? Se nuk po gjejm klient, pasi klientët nuk vinë vet, nuk mund thohet në përbot që po ka më pak nevojë për krom, për hekur, nikel edhe për bakër. Jo, ka nevojë, po ka nevojë në mënyrë. A do të jetë pjesë edhe kërkesave që mund t'i drejtoni qeverisë së re, zoti Pinguli, edhe si shoqat prodhuese? Po patjetër. Patjetër se këto ne gjithmonë merremi me gjërat e vogla, me kështu pa harrojmë që kemi problemin në thelb. Nuk është motori në rregull. Domethënë nuk është nafta e lirë. Nuk është shkenca në kokën e gjërave. Rësia kryesore është për shembull, nëse neve nuk arrim të perceptojmë që Akademia e Shkencave është një grup intelektualësh për cilët nuk kam asnjë mendim kundra që mund të jenë intelektual të mirëfillt, por që janë keq të paguar, keq të organizuar, keq të orientuar. E kupton? Për të pasur një vizion më të qartë për këtë punë, nuk mund të ecet kjo. Po thot biznesi kështu dhe ha se nuk e besojmë biznesin, po besojmë, hajde besojmë njerëzve të cilët janë ekonomistë. Zoti Pinguli, sapo kemi mbyllur le të themi një sezon turistik i cili u duk sikur risolli një lloj optimizmi dhe rigjallërimi në ekonomi. Mm. Në fakt sa e ndjet këtë gjë dhe si është situata sot po themi në biznes? Është vërtet, po ja bashko, ne merremi me ca buzëqeshje të vogla, kupton? Të cilët në fakt janë një makiazhim i cili fytyrën e lën prapë me gropa, kupton? Dhe harrojmë që kemi halle. Dhe gjithë ky problem nga vjen? Vjen nga fakti sepse ne e kemi mbështet turizmin në ardhjën e shqiptarëve. Shqiptarët vinë këtu dhe mirë bëjmë që i presim. Janë 1 milion shqiptarë në përbot, po vinë nga 3 herë ata, u bën 3 milion, po vika edhe të huaj, cilët kanë filluar ta pëlqejnë Shqipërinë, por në çështjen e organizimit turistik është një rrumpall e papar. Nuk ka të gjithë janë kështu. Kërkon secili në vetë bëhet pronar, pronari shkon i kërkon të gjitha që nga A deri në B-ja, kur janë ca norma për cilët duhet ulemi, duhet vendosemi dhe këto. Nuk i vendos dot kushdo me dëshirën e mirë. Hajt flas me dëshirën e mirë. Jo, janë ca sektor shkencor të cilët përgatisin domthonë këtë platformë dhe kjo platformë duhet ndjekur e detyruar e vullosur. Ky është problemi që ne e kemi të mirën kështu. Ja, shumë, pa tjetër që patëm një verë interesante, pa patëm një vjesht të të mërshme, filloj shtatori, ju se keni ide qartë depresioni i madh kara me turistet e në hotelet. Pse? Pa tjetër, hikën për njerë, u shduken, dhe nuk kemi një loj sigurisht, i fletëson dhe edhe Covid-i këtu në mes, jam shumë dakord, që duhet jemi të vëmëndshëm dhe për Covid-in e pa diskutim, që shteti vuri rregulla shumë të rrepta që në shtator në hyrjen e turistëve dhe këta edhe ata e vështirësuan pra, këtë problem. Tani kemi një ndarje si me thik. Po. Por ama këto gjëra, pavarësisht se kemi Covidin mes, po të shohish tamam, nuk janë vetëm çështje covidiane. Po janë çështje të cilët kanë nevojë për një marrëveshje, kanë nevojë për një strukturim. Edhe dhoma amerikane i ka evidentuar të gjitha faktorët që vazhdojnë dhe na shqetësojnë ndër vite: informaliteti, luhatja e taksave, kriza politike, monopolet, mungesa e konkurrencës. Pse që ka kaq e vështirë zoti Pinguli që të zbuten këto fenomene, po vazhdojnë edhe vetëm tashti shqetësojnë. Ky jo nuk është vetëm mendimi im, po un po e quaj si mendimin tim, meqenëse nuk e kam marrë lejen e tjerëve. Un po them, eksagjerimi i fiskalitetit i krimit organizuar është goxha i egzageruar dhe kjo bëhet me qëllim që të krijojë mundësinë për të pas në një vëmendje të shtuar organizatat e prodhimit. Ndërkohë që ata kanë nevojë për një pavarësi. Elementi i futjes në këtë vëmendje është elementi kriminal. Kriminal vjedhin, nuk paguajnë dhe unë besoj që nuk jemi më keq se këta rrotull, se këta... Por ju keni një vëmëndje më të shtuar, po thoni? Por kemi një vëmëndje, kemi një vëmëndje të alarmuar, jo të shtuar, po të qeverisë, që në për këtë që shiko, ja? Se këto po bëjnë këtu, edhe në vërtet, luhet pa top. Vinë bëjnë kontrole, me që bëjnë kontrolet duhet dalin me një rezultat, atër e qërë bëjnë, duke dalë se duhet rezultat, se ja kërkoj rezultatin dikush tjetër, kupton se jemi kriminalët, ne kupton. Ky është problemi. Atëherë automatikisht ata gjin
gjen faje, të cilët i egzagjerojnë që neve duhet shkojmë për nr. 2 të gjykatave për të zgjidhur këto. Dhe penalizohemi me gjoba. Edhe patjetër, sepse këtu është edhe një gabim fatal, të cilit nuk përgullohet në asnjë mënyrë, që këtu biznesi sapo merr gjobën, është i detyruar për të shkuar në gjykat, duhet pagoj gjobën, pastaj tankimoj. Atëherë çfarë bëhet? Shteti me këtë qëllim, xhmani mbledh këto lekë, dhe pastaj thotë, "Ama se kur e japim, japim dhe kur si marrim, ë?" Ose ti pikuri, jeni duke thënë që pas përfundimit të zgjedhjeve, se ne e dim që gjithmonë sa herë ka zgjedhje ka dhe një lloj qetësie, nuk ka shumë kontrole, ka nisur inspektimet në biznese dhe kryesisht tek prodhuesit? Shiko, her me dashje dhe her tendencios? Shiko, pa diskutim që është kjo, por nuk është vetëm kjo, është një establishment i përcaktuar ku ne emërtohemi të tillë. Duke u martu të tillë, në form, jemi njerëz të cilët ngjallim interesin e sektorit kontrollues. Kupton? Sektori kontrollues vjen dhe kontrollon pa kriter pastaj. Kur duhet ketë sa kritere në kontrol. Nuk vihet kështu. Ne gjatë verës, apo ju themun, gjatë verës, që duket kështu sikur ka qenë gjendja e qetë kështu, ja? Gjatë verës ne mund të jemi kontrolluar mbi 4-5 herë. Mbi 4 muaj kanë kontrolluesit tek ne. Kemi ngel njerëzit mbi sytë e tyre, e kupton? E kanë gjetur, po kemi 2 vjeçari, nuk e 3 vjeçari, ora. Biznesi nuk është një qenie e tillë e cila ti gjithkohës e ke në një vëmendje sikur e ke një djalë çamarok që duhet ta rrafish patjetër, kupton? Që edhe këto djemt çamarok ka filluar teoritë e reja që jo vetëm s'rrifen, po duhen edukuar me forma shumë më të mira. Ne vazhdojmë të ndjehemi të diskriminuar, vazhdojmë të ndjehemi sikur kemi bërë faj gjithkohës, kupton? Ne s'kemi as të drejtë ku të shkojmë. Shqyqy që këta drejtuesit kryesor janë bërë më të vëmendshëm, na pranojnë në takime, edhe kemi filluar të takim, ta gjejmë zgjidhjen, ta zgjidhen me drejtuesit, jo me këta, se punojësit e thjesht janë krejtësisht pa vlerë për ata vetë. Çfarë prisni, zoti Pinguli, si komunitet biznesi nga qeveria? Po ne presim që sektori... Keni nëjë besim në shpresë? Shiko, shpresa vdes e fundit, e nuk diskutohet, por unë mendoj që pamarësisht se fola me një frym pesimiste, kupton? Unë besoj të gjërat pozitive, nuk diskutohet. Neve, ta shipo, do ribëhet, do më thënë, ligji mbi fiskalitetin ribëhet, do mendojmë që do lavi... Do propozoni që të rishikohet fiskalizimi? Tjetër, e kemi thënë, këta e kemi kërkuar dhe si shoqat e prodhuesve të mëdhej, e kemi kërkuar këtë punë, kemi kërkuar ministër të veçantë special për çështjet e prodhimit, të cilët e kanë vënë një grua, ka qenë zoti Shalsi, e biznesit, po. Por, që të qoftë, tjetë njëri i përqendruar për hallet që kemi ne, që të bëjmë lidhje sa më të shkurtër për të zgjidhur problemet, se unë e kuptoj që qeveria dhe këto tjerët kanë një grup hallesh, kanë një grup problemesh, si kombëtare, si ashtu edhe ndërkombëtare. Por këto nuk janë arsyet mjaftueshme për të na anashkaluar ne, kupton? Ne kemi nevojë këtë vëmendje për pak vështirësive tilla ekonomike siç është Covidi e këto tjerat, edhe mos mbështetja si duhet e vendit tonë ndaj prodhuesve në lidhje me Covidin. Ajo dihet që ne kemi marrë më pak se çdo shtet tjetër, domethënë mbështetje në këtë pikë, por të gjitha i kuptojmë se ky është shteti jon, këto mundësi kemi, të gjitha këto, por të paktën ta kuptojmë njëri tjetrin, ta kuptojmë njëri tjetrin dhe ta vlerësojmë njëri tjetrin. Pra ato mundësi që bëjmë dhe japim. Se ne jemi taksa paguës. Çfarë do keni, po themi, një propozim apo kërkesë kryesore për qeverinë e re, zoti Pinguli? Nga duhet ja nis, po themi, një ndryshim? Është, e kam kaq vështirë për të zgjedh një gjë të veçantë. Unë prandaj kërkesat e mia i kisha në këto tre pika që shtrova. Po, ta kenë mendjen, te kurudhat, se jemi i vetmi vend në Ballkan që s'kemi e kurudh transkombëtare. S'kemi vetëm që nuk lidhemi dot me vende të tjera, kur ndërkohë po dëgjojmë
që jo vetëm Kina po na vjen nga deti i zi me Danubit për të këtu, po na hap ka dhe një kanal që do lidhi me Greqinë, ku diun. I kemi dëgjuar edhe me investime të jashtëzakonshme, do të rritin elementin e transportit për të ul kostot. Kurse ne s'kemi akoma ekologu. Kosova është më mirë se ne. Është më mirë se ne. Kosova lidhet me dhe. Ne nuk lidhemi, ne kemi mallëra që i marim me kamion nga Hani Hoti të kështu gjëra. Përse? Edhe një pyetje të fundit, sa ju ka shqetësuar zoti Pinguli vendosja e këtyre masave kufizuese si nga Kosova edhe nga Shqipëria për hyrjet në kufi duke patur parasysh që kemi parë disa ditë radhë të gjata. Sa e penalizon biznesin kjo? O, këto e penalizon biznesin, për këto nuk janë ndërton, se më duket se çështjet e Covidit janë një çështje ndërkombëtare dhe çështje të cilat kanë përshtypjen që urdhrat vinë më tepër nga super lart, s'po them nga lart nga Shqipëria. Që bëni këtë, bëni atë, bëni atë, dhe nuk besoj që varen shumë nga ne, dhe ne bëjmë çështë të mundur që ti mirëpresim këta kosovarë në ato strukturat tona shërbyse, dhe shqyë zotit ata pamërsisht nga vështësit e tyre të mëdha, e kanë qëtu rrugën për të bërë biznes me ne, dhe kjo është i punë që neve duhet ashtym për para. Bashkëpunimi me Kosovën është një problem i cili është tru për zgjidhje, por që nuk ka zgjidhje deri më sot. Dhe pse s'ka zgjidhje? Kosova janë 2 milion, në 2 milion frymë që mund të qarkullojmë mallëra me njëri tjetrin. Ata marrin rreth 80% të mallë, 70% të mallëra dhe marrin nga vënë zonë tjera të Ballkanit, kur mund t'i marrin nga ne, se ne jemi prodhues shumë interesant. Por ka nevojë për unifikim. Unifikim kostosh, ka nevojë për unifikim taksash, ka nevojë për unifikim organizimi. Kemi thënë me qindra herë janë bërë dhjetra marrëveshje dhe nuk kemi gjë ende konkrete. Ne merremi edhe merremi me ndërkombëtarët, merremi me organizimin ndërkombëtar, nuk merremi me organizimin ndër shtetëror tonin. Zoti Pinguli, faleminderit që ishe në këtë zonë. Faleminderit dhe juve. Nderuar miq, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë emision të parë. Bashk do të shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, miru pafshim.